Propozim për uljen e TVSH-së energjisë elektrike prej 18 në 5% për ta lecuar tronditjen e paralajmëruar me rritjen e çmimit të energjisë elektrike, përgatit opozitarja VMRO DPMN. Deputeti nga radhët e kësaj partie, Tim Çamucunski, tha se është e qartë se jo vetëm çmimi i energjisë elektrike, por edhe çmimet e energjenceve të tjera do të rriten, me çka do të rriten edhe shpenzimet e jetës. Më me namera dhe predlojime në maluvanja në iznosot në DDV za struje, što bi značilo olesnuvanje, namaluvanje na cenata, olesnuvanje za greganite i za kompanijite, odnosno ušte jedan način da se apsorbira ovoj šok, koji što za žal našata vlada nemaše kapacitet i delo od javnite predprijatija koje što imaat nadležnosti v ova oblast, nema kapacitet da ga apsorbiraat na vreme. Por sa do tjeti gatshëm pushteti ta pranoj një zgjidhje të këtill, me të cilën si pas për llogaritjeve të VMRO DPMN-s, ulja të VSH-së energjisë elektrike do t'i reduktoj të ardhurat në buxhet për rreth 100 milion euro. Një ide të këtill kishte edhe në tetor të vitit të kaluar, e cila erdhi nga Bashkësia Evropiane Energjetike. Atëherë kryeministri Zoran Zaev tha se ia vlen të shqyrtohet propozimi i këtill, por theksoi se duhet të bëhen kalkulime se çfarë do të thoshte kjo për stabilitetin ekonomik, resurset financiare të shtetit dhe burimet për ndihmën e ekonomisë së vendit. Megjithatë, deri më tani nuk ka përgjigje nëse kjo gjë është e pranueshme. Në Makedonia, vo vjet teški vrimi, i se potrebni danočni olesnuvanje, i se potrebni ne samo nominalni, tuku i faktičko намалување на даноците. Тоа ќе им значи и на граѓаните, секојдневните граѓани, но и компаниите кои што мака мачат да сврзат крај со крај секој месец и меѓу другото имаат функција во исплата на платија. Тоа е се потешко и потешко. Нга чеверија ташмо парламентарен се КТВ ка мундоси по рите на чмимите енергијис електрике, че ташмо нѓали шум реагиме на опинионин публик.